Rikthyer sërish në studio tashmë për të ndalur në një bisedë që na sjell më pranë vlerave që në fakt kanë zonat rurale të Shqipërisë. Shqipëria në fakt, sikurse ne e kemi thënë shpeshherë, është një vend I bekuar sa I përket natyrës. Ky është një fakt për cilin edhe nëse ne e harrojmë, janë turistët e huaj që na kujtojnë her pas here. Duke na bërë kështu të kuptojmë resorset dhe burimet e shumta që ne kemi këtu në vendin tonë. Ndoshta me ritmin e shpejtë të një metropoli si Tirana apo jetën e qytetit harrojmë që të vlerësojmë pasurinë e vërtet të cilën mbartin zonat rurale të Shqipërisë dhe për diskutuar lidhur me këtë kam të ftuar në një lidhje Skype të drejtë për drejtë në këtë moment zotin Shpresim Domi, pedagog pranë Universitetit Bujqësor të Tiranës. Mirëmëngjes zoti Domi. Mirëmëngjes dhe faleminderit për ftesën. Ju shoh që jeni në makinë, jeni nisur për të dalë nga Tirana apo është thjesht një angazhim I përditshëm? Dhe për këtë arsye shumë ndjes për pamundësinë për të qenë fizikisht në studio. Sigurisht jam për dalje jashtë Tiranës. Për sa kohë jemi për të promovuar zonat rurale dhe ato vende për cilat ndonjëherë harrojmë edhe të diskutojmë, është krejtësisht okay. Do doja ta nisja me karakteristikat e turizmit rural në Shqipëri. Cilat janë? Shiko, e përmledhur me një fjalë, gjykoj që zhvillimi rural, zhvillimi zonave rurale, një nga ato opsionet e mundshme të shpëtimit nga shumë shqetësimi që ne edhe të mund të elaborojmë pak më tej, e shikojmë tek turizmi rural, besoj. Është një opcion jashtëzakonisht shumë I rëndësishëm I krijimit të vendeve të punës, I rikthimit të popullatës që është një shqetësim jashtëzakonisht shumë serioz, edhe I rivitalizimit disa aspekteve të trashëgimisë së zonave rurale, të stilit jetesës në zonave rurale. Gjykoj që është një nga opsionet më të mira të mundshëm që po jep kontribut për izvërtetës edhe aktualisht në zhvillimin e zonave rurale. Turizmi rural është pa diskutim shumë I rëndësishëm. Mos harrojmë, organizata botërore e turizmit ka bërë disa projeksione dhe thotë që ajo çfarë ishte në 1950-ën ku popullsia rurale dominonte dhe ishte rreth 70% në raport me 30% zonat urbane, ka parashikuar që deri në 2050-ën ky raport do përmbyset plotësisht dhe do jetë krejt e kundërta. Do jetë pra 70% zonat popullsia në zonat urbane dhe vetëm 30% në zonat rurale. Ky është një projeksion, ky është një analizë pak që duhet na vënë në lëvizje gjithë shoqërinë, po edhe në rastin e Shqipërisë, sepse jemi një vend që praktikisht aktualisht jemi duke përjetuar braktisjen e zonave rurale. Për shumë arsye, po një nga arsyet është niveli I varfërisë. Po ashtu sipas organizatës botërore të turizmit, thotë që 80% e popullsisë që jeton në varfëri është në zonat rurale, gjendet në zonat rurale. Dhe vetëm pjesa e mbetur gjendet në zonat urbane. Ndaj njerëzit kanë një arsye objektive, megjithatë për tek saj, them që turizmi në përgjithësi, turizmi rural në përgjithësi, agroturizmi më specifikisht, janë duke kontribuar për ta sfumuar, për ta reduktuar këtë lloj shqetësimi të zonave rurale. Zoti Domi, ju personalisht besoni që mund të ketë një përmbysje pra të kësaj tendencës për të shkuar gjithmonë drejt zonave urbane në mos në qytete të tjera europiane apo në qytete të tjera kontinente të tjera të botës për të pasur një jetë më të mirë, me besoni që në zonat rurale në Shqipëri kanë të gjithë potencialin e duhur për të kthyer në një aset të çmuar edhe për ekonominë, jo vetëm familjare, por edhe atë të vendit? Në përgjithësi, në nivel global nuk mund të bëj analizën shtërruese, por për Shqipërinë patjetër që po, duke qenë se e njohim edhe aspektin e potencialit që ka zona rurale. Mos harrojmë, Shqipëria është një vend me bazë bujqësie, 20% e gjithçka që qarkullon në vlerë e kontribuon bujqësia, që është një element shumë I rëndësishëm i bujqësisë për aktivitetet bujqësore në vetvete, por mbi gjitha bujqësia është një bazë shumë e fortë edhe për turizmin, turizmin rural. Nga ana tjetër Shqipëria është një vend I pasur me pyje. Mbi 30% e territorit të Shqipërisë është mbuluar me pyje. Shqipëria ka 30% të florës europiane. Shqipëria ka një zona rurale më së shumti, një pasuri të jashtëzakonshme kulturore.
që sigurisht ende nuk është eksploruar mjaftueshëm. Shqipëria njihet mbi gjitha për te i resurseve natyrore dhe për nivelin e lartë mikpritës, dhe kjo e konfirmuar nga shumë le të themi revista ndërkombëtare turistike në përgjithësi e konfirmojnë në mënyrë të vazhdueshme. Duke qenë se ekzistojnë në zonat rurale resurse të kësaj natyre, burimet i themi në përgjithësi natyrore dhe antropogjene, absolutisht unë mendoj që në rastin e Shqipërisë të paktën do ketë një sfumim të asaj braktisjes masive që po ndodh kudo në botë, nuk është vetëm në Shqipëri, i zona rurale. Megjithatë, nga ana tjetër, ajo që duhet të them është që neve duhet të pranojmë disa trende janë të pashmangshme. Nuk do të thotë që njerëzit po largohen nga zonat rurale është diçka e frikshme. Mbase njerëzit ikin nga zona naturale për arsyet e objektive, por ka një pjesë të mirë të tyre që rikthehen duke investuar. Mm-hmm. E mbase kjo nga njëra anë, çdo e keqe ka një të mirë, dua të them, në sensin që mbase njerëzit ikin, por rikthehen me një nostalgji dhe duke investuar, duke krijuar bujtin, duke ndërtuar agroturizëm, duke ndërtuar kampinjë, duke ndërtuar aktivitete që gjenerojnë të ardhura. Jo vetëm për këta individ që rikthehen duke investuar, por duke krijuar vende pune edhe për banorët që janë atje në zonat naturale. Dhe kjo gjë pastaj ka krijon, po zhvillon dhe interesin e banorëve që janë aktualisht në zonat naturale për të qenë më të kujdesshëm ndaj mjedisit, për të risjellë disa gatime tradicionale etj. Që janë në interes të zhvillimit turizmit rural. Fakt, ju e përmendët fare mirë që duket se një pjesë e mirë atyre që largohen pasi krijojnë disa të ardhura rikthehen për të investuar, një prej formave është agroturizmi. Në një këndvështrim të përgjithshëm dhe në optikën tuaj, si duken agroturizmet në Shqipëri? Çfarë mund të bëjmë më mirë dhe si mund ta kthejmë këtë në një atraksion turistik për të gjithë turistët në mënyrë që padyshim të sjellim të ardhura për ekonominë e vendit? Shiko, ajo që parë unë arsuetova deri tani është një arsuetim, le themi, subjektiv ose edhe objektiv mbi situatën në përgjithësi, por nëse mundohemi timi pak më konkret, në Shqipëri sot operojnë rreth 75 subjekte agroturistike, por praktikisht të 75 janë të regjistruar, janë të certifikuar nga Ministria e Turizmit dhe Ministria e Bujqësisë, por në praktik janë shumë, janë mbi 200 të tilla. Njëkohësisht janë me mira bujtina, janë kampinqe, janë restorante në zonat rurale, pra janë me mira subjekte të cilat janë në një mënyrë drejt për drejtësi indirekte në shërbim të zhvillimit të turizmit rural. Nëse flasim për agroturizmin, një gjë që është shumë interesante për të theksuar është se është një subjekt pak ndryshe nga të tjerët, në kontekstin që gjeneron vende pune gati më shumë se sa mesatarisht gjenerojnë bizneset në zonat urbane. Për shembull, një agroturizëm punëson 9 njerëz mesatarisht. E ndërkohë që mesatarja e punësimit në zonat përgjithësi, supermarket të mesme të vogla, në zonat urbane punësojnë mesatarisht 6 njerëz. Vetëm subjektet agroturistike në vitin e shkuar kanë mikpritur mbi 1.5 milion vizitorë. Kryesisht ditor, për shkak të kufizueshmërisë në kapacitetet strehuese ose akomoduese që ato kanë. Realisht, nëse i marrim agroturizmin veçmas, ndryshe nga ato subjektet e tjera të turizmit rural si bujtina, restorantet apo nisita turistike të tjera në zonat rurale, është pa diskutim, besoj fort se është një nga katalizatorët e ndryshimit të frymës negative të ikjes nga zona rurale. Dhe unë besoj fort që është duke e bërë një gjë të tillë. Di raste me 10 raste ku të rinjt nga zonat urbane po kanë vajtur dhe po punojnë në zona shumë thella rurale fal faktit që po punojnë në një agroturizëm. Për të rinjt është interesant të punosh në agroturizëm sepse është një punë interaktive me të huaj që komunikon në gjuhë huaj, është në funksion, është një lloj pune që ka të bëjë me shërbim dhe jo thjesht me prodhim, dhe kjo është interesante për të rinjtë. Ka që një nga aspektet e tërheqjes të rinjve që nuk është kollaj realisht. Të thuar që të rinjtë shkojnë dhe punojnë në zonë rurale. Sot që flasim. Dhe mbi gjitha, realisht agroturizmet janë një sipërmarrje shpërblyese në sensin e pagës dhe jo vetëm,
për punojësit që punojnë atje. Mbi mund themi edhe shifra mbi 700 euro le themi mesatarja e pagës, varet pastaj nga pozicioni që punon. Do të të ndalesha pak tek sfidat dhe problematikat e turizmit rural në Shqipëri. Çfarë e pengon të zhvillohet më tepër? Përdorom, më saktë përmendëm largimin masiv të njerëzve që kanë jetuar deri më tani në zona rurale, por kjo nuk duket të jetë vetëm problematik, se ka po ashtu njerëz të tjerë që kthehen për të investuar edhe për të vendosur të gjithë fushitë e tyre në zona rurale dhe për të zhvilluar më tepër. Çfarë duket të jetë problematik dhe pengesë zhvillimit të këtij lloji turizmi? Sigurisht, si kundër ju, edhe ne që merremi me këtë fushë, besoj do sugjeroj që kush ishte sa më pozitiv të jetë mundur në funksion të një të mirë të përbashkët, por sigurisht çdo fenomen ka ato të metat e tij, ka problematikat e tij, dhe mbi të gjitha u flasim për një fenomen ose turizëm rural, në rastin konkret në zonat rurale. Problematikat janë përveç asaj që thamë neve që ikin të rinjt, kryesisht dhe popullsitë në përgjithësi. Problematikë tjetër janë infrastruktura, ende vazhdon të jetë shqetësim serioz mungesa e energjisë elektrike. Kemi agroturizëm nga më të mëdhajat në Shqipëri që vuajn dhe kanë të domosdoshme të kenë një gjenerator aty. Për ndryshe problematikat janë serioze sepse bëhet fjalë për gatim ushqimi, bëhet fjalë për shërbim gjatë gjithë kohës 24 orë të turistëve dhe një gjë tillë është problem. Rruga është po ashtu problem. Në një studim që kemi bërë rezulton që 6.4 kilometër lineare në vijë lineare mungon mesatarisht një agroturizmi. Pra duhet të ketë infrastrukturë rrugore të disponueshme. Energjia elektrike, rrugët dhe uji. Me statistika realisht, jo vetëm në Shqipëri, por kudo në botë, uji i pastër dhe i pishëm është 80% mungon në zonë rurale krahasuar me zonën urbane. Pra e kam fjalën thjesht, më shumë mungon në zonat rurale se sa në zonat urbane. Mund duket paradoksale, uji ekziston në zonë rurale, por nuk është i disponueshëm në subjektet e shërbimit. Megjithatë, një tjetër problem pastaj në sensin e politikë bërjes, një problem që është po ashtu shumë i madh, është edhe niveli i lartë i informalizimit. Sipas Ministrisë Turizmit, vetëm 140 bujtina janë figurojnë të regjistruar në gjithë territorin e Shqipërisë, e ndërkohë që ne dimë që janë shumë, dhe mjafton të bësh një kërkim në Booking, që është një nga platformat më të mëdha të përdorimit për të rezervuar në subjekte akomoduese edhe në Shqipëri sigurisht, dhe në gjithë territorin e Shqipërisë sipas Booking gjenden njësi akomoduese të gjitha rreth 10.000, e ndërkohë që Ministria e Turizmit ka të regjistruar vetëm 1.845 subjekte, jo vetëm bujtina, gjitha llojet. Po këtë e thash për të kuptuar diferencën e madhe të subjekteve që janë operative në teren, por nuk janë të formalizuar. Përmendëm në fakt disa pengesa, le ta quajmë kështu, të turizmit rural, të zhvillimit të tij, megjithatë do të ndalesha pak edhe tek fushia punëtore. Çfarë duhet ta shtyjë një person i cili punon tashmë në një zonë urbane të shkojë dhe të shërbejë në këto subjekte shërbimi në zona rurale? Cilat janë disa prej favoreve që mund të marrë pikërisht përmes kësaj eksperiencë? Unë e shikoj në dy dimensione të drejtën, në dimensione si kundër e thatë ju që për të punësuar dhe disa aspekte motivuese unë i listova dhe pak më lartë, në sensin që realisht është një, në të shumë të në rastëve është një punë shpërblyse, është një punë interesante, sepse ka të bëjë me ndërveprim, kuptimin e partialës, me shqiptarë dhe të huaj, dhe kjo është tërheqëse për shumë njerëz që duan një punë që është dinamike në këtë aspekt dhe mëson në mënyrë të vazhdueshme. Kjo është subjektive, nga ana tjetër pagat janë të mira realisht, por dimensioni i dytë që dua ta theksoj është edhe fakti që nuk duhet mendojmë që të shkojmë në zonë rurale dhe të punësojmë një supermarket. Por ne mund të krijojmë, le të themi, supermarketin tonë. Pse? Shpeshherë me studentët e artikulojnë një gjë të tillë sepse kjo fushë turizmi rural jep mundësinë për të krijuar biznes me shumë pak para në investimin fillestar. Duke qenë se jemi te kjo pikë, te krijimi një biznesi, çfarë duhet të ketë parasysh një i ri që po e projekton në mendjen e tij, po çfarë duhet të ketë parasysh për ta vendosur në praktik krijimin e një biznesi, investimin e tij në një zonë rurale? Po nuk është, shikoj, sigurisht duhet një plan biznesi në sensin e një piknisje, por gjykoj që janë mundësit absolutisht të disponueshme që zonat rurale të nisë një biznes të tij. Mundësit pastaj në sensin e financimit gjës,
janë sa publike, aq edhe private. Sot që flasim, Ministria e Buxhetisë, Ministria e Turizmit, dhe po ashtu ka dhe projeksione në kuadër strategjisë kombëtare të turizmit, që grantet, subvencionet dhe jenë një gjë të disponueshme. Dhe sot që flasim, Ministria e Buxhetisë ka në dispozicionin para për të investuar, për të avën dispozicion të rive, apo kujto që do të investoj në zonat rurale, ndërto edhe në këto subjektet për cilat ne flasim. Po ashtu, ekziston një sistem i tërë arsimor nga shkollat në mesme profesionale, po ashtu nivel universiteti, që ofrojnë ato një orite nevojshme, që sepse nga njerë mund tjenë të disponueshme gjithë resurset e tjera, por ka nevoj që të kemi edhe një orite duhura për ta njësër sa më barë një biznes. Po ashtu, modelet e suksesshme pastaj në teren janë edhe disponueshme në sensin e frymëzimit për të parë që vërtet kjo sipërmarrje që një ri do ta nisë ka vlerë dhe mund të funksionojë. Zoti Domi, një pyetje të fundit për të mos ju mbajtur më gjatë. Disa vende kanë pikat e tyre të forta, përmendim këtu Francën që ka plantacionet e rrushit, po Shqipëria, cilën ka pikë të fortë në zhvillimin e turizmit rural? Shqipëria mendoj që ka pikë të fortë miksimin e disa prej resurseve që janë, për të mos thënë, vetëm një. Për shkak se ne jemi një vend i vogël, dendësia e gjendshmërisë së disa resurseve në një sipërfaqe gjeografike të kufizuar, mendoj që është avantazhi i më i madh që ka Shqipëria përballë vendeve të mëdha, sikundër ju përmendët Franca, Italia, Kroacia, Greqia, që i kemi edhe komshi, sa me fat aq edhe pa fat jemi në sensin e konkurrencës. Dhe për të qenë më konkret, resurset kulturore, etnografike, gastronomike, bujësia, territori mund shumë për të bërë bujësi gjatë gjithë vitit, dhe ka një larmishmëri të jashtëzakonshme mundësie për të prodhuar produkte të ndryshme që janë, dhe një nga arsyet kryesore pse turistët e huaj futen në territorin e Shqipërisë, pra vizitojnë agroturizmet, restorantet, bujtinat. Dhe Shqipëria ka një kulinari përveç se mundësi për të prodhuar produktet, ka një kulinari që është vetëm në fazat fillestare të eksperimentit të saj. Vetëm kemi filluar të gërbishtim si përfaqen e një trashëgimie kulinarie që unë besoj më e mirë është më përpara, parë sa e njohim terrenin, dhe mendoj që edhe njerë, kultura e krijuar nga njeriu, pra resurset e krijuara nga njeriu, po në kuptoj më shumë të kulturën dhe resurset që na i ka krijuar dhe na ka dhuruar natyra, kombinimi dhe detësia e madhe e këtij kombinimi mendoj që është avantazhi kryesor që absolutisht ende ka potencial për eksplorim dhe për të qenë edhe më tërheqës për tuaj. Edhe njëherë theksoj me statistika, si në Shqipëri, po edhe në global, një arsye kryesore pse njerëzit vizitojnë terrenin dhe praktikisht turizmin rural, është trashëgimia kulinare. Unë thash pyetja e fundit, po në fakt do doja të pyesja edhe diçka tjetër lidhur me zonat më të mira për të vizituar, zonat rurale më të mira për të vizituar në Shqipëri, cilat janë? Të sigurisht edhe unë kam preferenca dhe mija personale. Nisur nga preferenca tuaja personale, pa tjetër. Alpet e Shqipërisë janë një zonë gjithmonë interesante në sensin e turizmit rural, për shkak të relivit, për shkak të territorit, por kjo është bashkëshoqëruar edhe me trashëgiminë në sensin e etnografisë, në sensin e stilit jetesës më në përgjithësi, po ashtu edhe disa gatime dhe produkte që janë absolutisht shumë unike në gjithë territorin, por po ashtu nuk mund të pa përmendur edhe pjesën e Voskopojës, Dardhës dhe shumë zona tjera malore të zonës së mesme të Shqipërisë, siç janë Guri Bardh apo edhe zona tjetër e Fuksit dhe Dibrës, e praktikisht zona malore e Shqipërisë, që zonë malore quhet zonë mbi 600-700 metër me rregull, le të themi, gjitha këto zona janë ekstremisht shumë pasura për një arsye. Nëse diku ishte fatkesi që ishin të izoluara, në ditët e sot me ne mund ta quajmë një gjë të mirë, sepse izolimi ka konservuar, ka ruajtur ato që ne po shfrytëzojmë sot për turizëm. Dhe gjitha këto zona janë ja zakonisht zona edhe më të frekuentuara. Zona më e frekuentuar për shembull me statistika vitin është këtë vit, ka qenë Thethi, në sensin e turizmit rural. Zotë Domi, unë ju falenderoj për bisedën edhe ju uroj një ditë të mbarë në vijim.